Aksident i rënd në Greqi humbi jetën 18-vjeçari shqiptar. Një aksident i rënd me pasoj vdekje në një 18-vjeçari shqiptar ka ndodhur në Athinë në lagjen Kipseli. Mësohet se 18-vjeçari shqiptar ka ndruar jetë në Athinë pas një aksidenti automobilistik të shkaktuar nga përplasja e dy motorve. Sipas informacioneve, ngjarja ka ndodhur në lagjen Kipseli, në kryqëzimin e rrugëve Kipseli dhe Zakin Tho. Motori i drejtuar nga 18-vjeçari shqiptar është përplasur me motorin e drejtuar nga një 16-vjeçar. Si pasoj riu shqiptar, ka rënë nga mjeti dhe është zvaritur për disa metra pa ndjenja, derisa ka humbur jetën. Drejtuesi tjetër i mjetit është plagosur lehtë. Të dy motociklistët rezultuan se nuk ishin kask mbrojtëse. Policia ndërkohë po heton më tej shkaqjet e ngjarjes së rëndë.